Vëngjel Tavë do tjetë kryebashkiak i bashkisë Himarës. Pas përfundimit të procesit të numërimit votave, kandidati i Partisë Socialiste për Himarën Vëngjel Tavë rezultoi fitues me 5.022 vota, përballë kandidatit të opozitës Petro Gjikuria, i cili mori 3.545 vota, me një diferencë prej 1.477 votash. Procesi i numërimit filloi rreth orës 12 të mbrëmjes dhe u mbyll rreth orës 7 të mëngjesit. Përfitoren e Vëngjel Tavës ishin njësitë administrative Horvranish dhe Lukov, të cilat parandarjes administrative të vitit 2015 tradicionalisht u përkisnin rrethëve të Florës dhe Sarandës. Konkretisht në Horvranish, Tavë fitoi me 89.2% të votave, ose me 1024 vota më shumë se Gjikuria, ndërsa në Lukov, Tavë fitoi me 64% ose me 783 vota më shumë, çfarë konfirmon se fitoria e tij u arrit falë këtyre dy njësive. Ndryshe ndodhi në Himar, ku kandidati i opozitës, Petro Gjikuria, fitoi me 53.5% të votave. Procesi zgjedhor u shoqërua me një sër problemesh e parregullsish. Mbi 6.000 himariotëve ju mohua e drejta për të votuar për shkak të kartave të identitetit të skaduara, ndonse në zgjedhjet e mëparshme është lëshuar urdhër për zgjatjen e fatit të vlefshmërisë së tyre. Në Himar u përdor standardi dyfish, duke mos lejuar qytetarët me ID të skaduar të votojnë. Opozita cilësoi këtë si krim të shëmtuar elektoral, pasi sipasaj shumica dërmuese e 6.000 qytetarëve ishin identifikuar si zgjedhës të djathtë. Probleme gjatë procesit zgjedhor pati edhe me votimin e qytetarëve të importuar nga Dropulli dhe qytetet të tjera, me mjete identifikime false. Këtu pati denoncime për pranit e administratës publike në qendrat e votimit për të intimiduar dhe ushtruar presion ndaj qytetarëve që të votojnë kandidatin e Partisë Socialiste. Një problem tjetër ishte zhvendosja e qendrave të votimit të qytetarëve të Himarës. Drejtoria e përgjithshme e gjendjes civile pranoi se ka pasur ndryshim të qendrave të votimit, sa deklaroi se për shkak të kohës së pamjaftueshme ishte i pamundur rregullimi i tyre. Përveç parregullsive, ka patur dhe presione dhe kërcënime ndaj votuesve dhe antarëve të opozitës, konkretisht në Komisionin e Qendrës së Votimit në Borsh. Lideri i opozitës Sali Berisha, presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta, kreu i Partisë Barazi për të Drejtat e Njeriut Vëngjel Dule, si dhe deputetë të tjerë të opozitës të cilët ndoqën nga afër procesin e Himar, i cilësojnë zgjedhjet si një masakër e radhës elektorale, ku sipas tyre gjithçka u përcaktua nga Idi Rama. Mediat e mëdhenj ndërkombëtare po i bëjnë një hundë zgjedhjeve të mbajtura një ditë më parë në Himar. Gazeta amerikane Washington Post shkruan se zgjedhjet u zhvilluan pas burgosjes së Fredi Bellerit, një rast që ka ndjesur tensionet në Greqi. Në artikullin e prestigjioz amerikane evidentohet mohimi të drejtës së votës për mbi 6.000 votues të kësaj bashkie. Opozita u ankua se rreth 6.000 njerëz nuk ishin në gjendje të votonin për shkak të kartave të identitetit të skaduara. Gjatë zgjedhjeve të mëparshme, komisioni lejoi personat me letër njoftime të vjetruara të votojnë me kërkesë të disa partive politike dhe me një vendim të qeverisë. Edhe mediat greke kanë kushtuar hapësirë zgjedhjeve të së diellës në Himar. Në artikullin e Prototema shkruhet se qeveria shqiptare në betejën për Himarën u angazhua me të gjitha mjetet për të parandaluar një tjetër surprizë të pakëndshme në zgjedhjen e Petro Gjikurisë, i cili mbështetet nga Omonia dhe partitë opozitare dhe është pasardhësi i Bellerit që fitoi zgjedhjet e maj 2023. Në artikull Vëngjel Tavë cilësohet një kandidat i importuar nga Dropulli. Artikulli citon kandidatin e opozitës Petro Gjikuria, i cili akuzoi anëtarët e qeverisë shqiptare se po tentonin të friksonin anëtarët e minoritetit dhe votuesit në Himar. Një ditë më parë, Prototema evidentoi veprimin e qeverisë shqiptare për të mos lejuar votuesit me karta identitetit të skaduara që të bëjnë zgjedhjen e tyre për kryetaren e bashkisë së Himarës. Mediat greke kanë parë këtë si një përpjekje të autoriteteve për të mos lejuar votuesit të ardhur nga Greqia që të depozitojnë votën e tyre. Vëngjel Tavë do të jetë kryebashkiak i Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje i dashur doktor, dashur demokrate e demokrat. Kënaqësi e madhe për mua që jemi së bashku. Unë jam Yulli Aslani, sekretari për qeverisjen vendore i Partisë Demokratike. Qëndresa juaj më duhet të them në emër të gjithë të zgjedhurve vendor këtu në këtë rrugicë në mbrojtje të lirive dhe të drejtave dhe lirive politike të liderit ton historik, është mëshirimi më i shquar
i vlerave që na bashkojnë rreth kauzës sonë demokrate të përbashkët dhe doktor Berishës që kemi si leadership. Ju siguroj se me sy, me mendje, me shpirt, çdo ditë në këtë rrugicë bashkë me ju janë qindra mira demokratë dhe shqiptarë që besojnë tek opozita dhe lideri i saj Sali Berisha. Lajmet e këqija që na vijnë çdo ditë nga korrupsioni qeveritar, vjedhjet e votave, presionet, kapja e shtetit dhe paaftësia e rilindjes në qeverisje vërtet na ligështojnë, por nuk na përkullin në betejën tonë për lirimin e doktor Berishës dhe kthimin e votës së lirë në Shqipëri. Zoti kryeministër, nuk mbahet pushteti duke përdorur forcën, kontrolluar vullnetin politik të qytetarëve e duke arrestuar kryetarin e opozitës. Të dashur miq, dje pas një rrethimi një vjeçar Himara Ra, bashkë me Himarën ka rënë përfundimisht krejt sistemi demokratik që ne aspiruam dikur të ndërtonim në vendin tonë. Falangat e pushtetit që transformojnë vullnetin e qytetarëve të pafajshëm edhe këtë radhë ja dolën të manipulojnë votën e shqiptarëve. Ky akt i turpshëm, një vit para zgjedhjeve politike, është një sinjal alarmi për fatin e keq që pret pluralizmin dhe perspektivën evropiane të Shqipërisë. Përfundimisht, u sanksionua se vota e lirë dhe Edi Rama nuk mund të jenë bashkë në të njëjtin vend dhe në të njëjtën kohë. Neymar u luajt dje prova generale e farsës së ardhshme të elektoraleve të vitit 2025. Ne nuk mund të jemi kur pjesë e kësaj farse. Sistemi demokratik që ne shpresuam dikur do të duhet të ringrihet sërish. Demokracia dhe shteti i së drejtës janë i vetmi shpëtim për shqiptarët. Eksperienca e hidhur e diktatorëve dhe autokratëve e vërtetojnë çdo ditë e më shumë këtë tezë. Rikthimi i votës së lirë është hapi i parë. Në këtë kuadër, demokratët shqiptar janë para provës së madhe të përgjegjësisë. Qytetarët po na ndjekin në çdo akt. Qytetarët po na ndjekin në çdo akt dhe hap që hedhim çdo ditë në aktivitetin dhe betejat tona që neve po kryejmë. Ne do të duhet përmes së Ne do të duhet përmes qëndresës dhe sakrificave të rikthejmë qytetarëve besimin tek aftësia jonë për ndryshim dhe fuqia transformuese e leadershipit demokrat. Tu tregojmë atyre se ne jemi të aftë të demokratizojmë Shqipërinë, duke demokratizuar së pari edhe mbetej partinë tonë. Ne nuk mund të qëndrojmë indiferent ndërsa demokracia jonë rrëzohet përballë manipulimeve të votës, kapjes së shtetit dhe korrupsionit. Është detyra jonë të luftojmë për një Shqipëri të lirë, të drejtë dhe demokratike. Rama e ka provuar se nuk mund të jetë pjesë e zgjidhjes së problemit. Ka gjithmonë alternativa të tjera përveç kryeministrit aktual që interesat e vendit kërkojnë. Duke përfunduar, unë do të kujtoja sot kryelajmin e bushëm që kryeministria e Bangladeshit u detyrua nga mira protestues të larguhet nga vendi duke i dhënë fund dhe sundimit të saj 15 vjeçar. Të nderuar qytetar, koha për të vepruar është tani. Të bashkohemi për të mbrojtur të ardhmen tonë dhe për të siguruar një jetë më të mirë për gjeneratat që do të vinë. Fitore, fitore, fitore.
kam kënaqësinë dhe nderin t'ja kaloj fjalën doktor Berishës dhe t'ju uroj suksese gjithmonë e përherë. Të dashur qendrestarë dhe qendrestarë, misionarë dhe misionarë të kauzës tonë të drejtë, kauzës të çdo shqiptari, të shpresës, të besimit, të lirive dhe interesit kombëtar të kombit shqiptar. Një përshëndetje të përzemërt të gjithëve ju, qendrestarëve dhe qendrestarëve të pamposhtur, që bëni gjithçka me fjalën tuaj, protestën tuaj, të ndizni mendjet dhe zemrat e shqiptarëve. Miqtë e mi, mbrëm vonë u mbyll farsa e shëmtuar zgjedhore në Himar, në të cilën Edi Rama shpalosi të gjithë mekanizmat e ekzekutimit të votës parën pa votuar, parën në kuti. Duke falëndëruar të gjithë ata votues, qytetarë që votuan për opozitën, unë i deklaroj sot popullit opozitar se Himara duhet jetë prova jo në fundit. Himara duhet jetë thirrja për çdo qytetar shqiptar, se me Edi Ramën nuk ka dhe nuk mund të ketë kur zgjedhje të lira. Të dashur miq, nuk është sot asnjë merit të deklarosh këtë gjë. Nuk është merit të deklarosh se Edi Rama vodhi mandatin. Nuk është merit të deklarosh se ai mohoi të drejtat kushtetuese të 6135 qytetarëve. Nuk është merit të deklarosh se ai shtoi në lista mbi 350-400 qytetarë që s'kan votuar kur në Himar. Nuk është merit të deklarosh se ai përdori të gjithë shtetin kriminal elektoral për të grabitur mandatin e Himarës. Jo, miq. Sot, thirrja e çdo shqiptari është për opozitën shqiptare të bashkohet në kryengritjet fuqishme
paqësore. Por realizimin e qeverisë teknike, zgjedhjeve të lira, fitore së opozitës. Të dashur miq, në çdo zgjedhje, në qoftë se ne nuk bashkohemi, në qoftë se ne nuk bëjmë atë që bëjnë kombet kur umirret vota e lirë, ne po thuaj nuk e meritojmë atë. Çdo e drejtë e marrur kërkon sakrifica për të rifituar. Në një harë kohorë të shkurtër, brenda dy muajve, dy shembuj të fuqishëm frymëzues, mira e mira kilometra nga Tirana. Në Nairobi, të rritë dhe studentët gjujzuan diktatorin e tyre të zgjedhur me votë, një lloj si Madura i Tiranës. Kurse sot, studentët e Bangladeshit në demonstratat më të fuqishme që mund të bëhen një vend, detyruan kryeministrin autokratik të korruptuar t'ia mbath me avion nga Dhaka pas mbi një muaj proteste, pas sakrificash sublime të dhjetra dhjetra të rive, nderim për jetë kujtimit tyre. Miq, të drejtat, liria, nën pushtim, sfitojnë kur me fjalë. Nuk fitojnë kur me fjalime. Nuk fitojnë kur në studio televizive. Nuk fitojnë kur. Përveç se me zemrim, me revolta, të pandalshme, me sakrifica, gjerë fitore. Miqtë e mi, të dashur demokratë dhe demokrate, në provë jemi ne, në provë është ekzistenca jonë si opozite vërtet në jo fasadë. Në provë është Partia Demokratike si parti e veprimit të pandalshëm. Në provë është opozita, janë opozitarët si burra gra, djemë dhe vajza, guximtar, të vendosur, njerëz të sakrifices, që do përmbushin misionin e tyre, të çlirimit vendit nga diktatura. Studentët e Bangladeshit përzun sot kryeministrin e tyre, kriminele,
sepse i diskriminonte ata, sepse kishte krijuar dhe ajo. Si Edi Rama, një elit shushuj, që i vilte çdo sekond, çdo minut, çdo orë, çdo dit, qytetarët e varfër të Bangladeshit, që u vilte votën, që u mirë të lirin. Miqë, Himara duhet të jetë thirrja për çdo qytetar shqiptar. Demokratë e demokratë, kemi bërë rrugë të vështirë, por provën e madhe tani e kemi. Prova e vërtet tani është para nesh. Do qëndrojmë ne. Do qëndrojmë ne opozitë për të firmosur vjedhjen e radhës të mandateve. Do të qëndrojmë ne opozitë për të firmosur mandate 4 mbi krimin elektoral të Edi Ramës, apo do përballemi dhëm për dhëm, fyt për fyt. A do përballemi për një rinë dite? A do i përgjigjemi ne instinktit ton? A do i përgjigjemi ne hymnit ton? Himnit ton? A do përmbushim ne misionin historik të përmbysjes së diktaturës të bazuar në aleancën me krimin? Vjen dhe qytetarve drogën. Nuk ka mision më të shejtë se ky për shqiptarët. Sot do bëj thirrje gjithë forcave politike opozitare. Pyeteni veten, çfarë opozite jemi ne, në qoftë se s'u rikthejmë votën e lirë shqiptarëve, në qoftë se nuk përzëm si bangladeshasit, Hasinan e Tiranës. Po pse studentët e Bangladeshit, heroj të vërtet, të realizojnë qëllimet e tyre, kurse opozita shqiptare të qëndroj opozitë në letër, në fjalime. Opozita shqiptare duhet jetë opozitë në kryengritje paqësore, në sakrificat më dha, në betejt pandalshme, për rikthimin e lirive të mohurat grabitura shqiptarve. Ndaj miqtë mi, koha ka ardhë të nisim betejën e pandalshme, të gatshëm për çdo sakrificë, të sigurt në fitore. Përndryshe, Shqipëria do zbrazet, do shtrohet në strofullën e narkotrafikantëve, hajdutëve. Miqtë mi, dje, Edi Rama ka firmosur edhe për 1.400 tjera kulla, drogë dhe korupcioni.
Edi Rama do të mposht me çdo kusht qytetarin shqiptar. Duhet sakrifica. Duhet veprim. Veprim dhe vetëm veprim. Në emër tuaj, do t'i them një dy fjalë hajdutit Gjipes, i cili sot me një gjuhë që shpreh në mënyrën më autentike edukatën, moralin dhe formimin e tij, u përpoq të fajsoj të tjerë dhe të laj durët me 224.000 metër katror, që klani ti, koleka, e ndjera mama e ti, kanë marë në pjesën më panoramike, më turistike, të gjithë bregut në Gjipe. Miqtë e mi, në atë paçavure që kishte shkruar, ai pohonte të gjitha ato që i kanë thënë mediat këto ditë. Ai pohoi se ekziston asnjë dokument kadastral se ajo tokë i përket klanit të tij. Natyrisht, po të ekzistonte, gjën e parë që bën çdo njeri, nxjerrate dhe u thot atyre që bëjnë akuza, ju qofshi, që do të mohoni ju tokën e regjistruar në kadastrat e shtetit. Po ato nuk ekzistojnë. Ajo tokë, pra tokë, ajo nuk paraqiti sot para shqiptarve. Asnjë dokument. Jo vetëm të procesis me regjistra shtetëror, por as të shprozësimit të saj nga ndonjë qeveri. As të shprozësimit të saj nga ndonjë qeveri. Edi Rama u tha të tjerëve se Eneo dhe Endrin Koleka kanë paraqitur këtë dhe atë. O mashtrus, pa nuk je ti që ke deklaruar se unë dhe nëna ime ndjerë nuk kemi kërkuar kurrë një metër katror. Pa nuk është nëna jote ndjerë pal në gjyqë, së bashku me Enean dhe Endrinin, kundër autoritetet shtetërore që refuzuan të njohin procesin e tokës klanit Koleka, sepse s'kishin asnjë dokument të besueshëm. Çfarë të them unë ty tani? Ti ke përdorë shumë epitete aty. Unë nuk do e prish gojnë, por të gjitha i meriton. Ti të gjitha i meriton. Çfarë kujton ti? Miqtë e mi, do të më lejoni të lexoj një fragment nga paçavuria në cilin ç'është vërteta indirekt gjithë ka i pohon të çdo gjë. Këtë shpjegim, thotë
hajduti GPS, nuk e bëjt për ta, e ka fjalën për ata që ja kanë akuzuar, por vetëm për shumicë shqiptarë që prej 11 vjetësh në kanë bërë nderin e jashtëzakonshëm besimit tyre për të udhëhequr Shqipërinë. Dhe unë në besnikrinë ai tyre thotë, kur, në asnjë rast, nuk kam marrë dhe nuk do të marrë asnjë përfitim material përmes pushtetit që ushtroj e prej ku familjarët e të afërt e mi nuk kanë marrë kur, në asnjë rast, as dhe një trajtim të veçantë falë pushtetit që ushtron. Çfarë të them unë ty, ti meriton mor hajdut, çdo lloj epiteti, po sarajet e surrelit, nga të dole të ty mor, në surrel, me çfarë parash i ndërtove ti ato mor, që sa po filloj jetimin, kryet inspektoria e deklarimit pasurive e shkarkove në mënyrë antikushtetuese. Po zonja jote, palatin 5-4-sh të familjes, si e ndërtojmë? O hajduti, jo i GPS, jo i surrelit, i Tiranës dhe mbarë Shqipërisë, i Ballkanit dhe mbarë Europës. Na thuj pak. Na thuj pak. Thuj u shqiptarve pak. Paj orë sytë. Peshka qenë një lojë si ti. Do nalëm unë dhe tek ajo që the e për pronsin, do t'i tregoj mirë gjërat. Ajo orë sytë. Që merë 37.000 metrë, 38.000 metrë, 4 tokë. Për nërmarën e ti private, tokë të familjeve Liçaj dhe një familje tjetër të nderuar, e cila në të gjitha ligjët e vendit nuk mund të prekej po u kthej pronarve, kurse ti e jep me firmën tënde me vendimet tua, vllaut tënd, si për marrjes ti për aktivitet privat. Po ku ke besti, po ku ke besimti, ku ke, ti s'ke zota, s'ke asgjë, ti e, po mafja s'ka adhe, mafja s'ka fe, mafja s'ka moral, mafja s'... Po si mund t'i thuash ti shqiptarve, si mund t'u thuash ti shqiptarve, se familjarët e mi s'kan përfitu asgjë nga pushteti yt, por nga se i përfitoj, o si hajduti, 38.000 metrë katror tokë, 5.100 metrë nërtime, to zyra nërtimesh. Kujt ja thu këto mor? Ti meriton, meriton, me të kapë për zverku me dhe të varë, në shtyllën e turpit në mes shesh Skënderbeu. Për cilin popull fletë ti, mor, hajdut, që i thue, se s'kam përfituar kur, nga pushteti im, po sarajt e surrelit, 720 metra themelet gjata, i morë me fitimet, i nërtove me fitimet që bëja kur flie në nështë, në nurat e sedës në Paris. Mesej përët i ato, mesej nërtovet i ato. A më përqinët që merje sekretar bashkijet tjerve. Ku shkun? O hajdut? Ikonat e ekspozitës në Gjermani. Me një vlerë mbi 15 milion euro. Ku është duken? Ti morë që s'ke përdorë pushtetin,
po ti ke përdor pushtetin më shumë se kushdo tjetër për t'u pasuruar. Nuk ai duhet më të shpërfituar se ti. Ndaj edhe mos del mos u betot. Le që ty s'beson njeri. Ti fyën shqiptarët. Kur betohesh. Ti vjedh çdo ditë. Çdo natë. Në gjumë, zgjuar. Kudo që jetosh. Ti je vetëm hajdut. Hajdut, hajdut. Edhe njëherë, ju përshtes për zemërsisht. Fitore, fitore, fitore.